gjithmonë do të gajoj në flamurin e Shqipërisë, dhe kjo është një dëshirë ime, pasi unë shanë fillova të luaj në Shqipëri, që që duha të vazhdoj të përfaqësoj me rezultatet të tjera shumë të mira. Gjithmonë me Shqipërinë. Klerë Çaku është 13 vjeqe dhe ka 18 kupa në shah. Po, e dëgjuat mirë, 13 vjeqe dhe plot 18 kupa në shah. Sot ne do të takojmë Klerë, e cila do të na tregojë mbi eksperiencën e saj në shah, vështirësitë e këtij sporti dhe disa hile se si mund të jeni ekspert në shah. Përshëndetje, jam Klerë Çaku, jam 13 vjeqe dhe vi nga qyteti Shkodër. Atëherë në shahun e nisa kur në moshën 8 vjeçare, në vitin 2018. Dhe betejë ime e parë ka qenë në kampionatin e shkollave që u bën në Shkodër. Aty ishte kupa ime e parë. Pasioni im për shahun lindi nga gjyshi, sepse ai luante shumë shah. Dhe unë e shifja teksa luante në internet, edhe u bëra shumë kurioze, edhe pastaj më mësoi si lëvizja figurat. Unë kam 18 kupa. Ky trofe është një trofej që unë e fitova në kampionatin kombëtar për femra. E fitova në moshën 11 vjeçare dhe ishte një arritje shumë e madhe pasi theva një rekord se asnjëherë një 11 vjeçare nuk ka fituar kampionatin kombëtar për çdo moshë për femra. Dhe fitova përsëri kampionatin kombëtar për femra. Më pas, kjo është kupa e kampionatit Ballkan, ku një nga kupat më të fundit që kam marrë është kupa e kampionatit evropian të vendit të parë. Unë kam pasur shumë dëshirë që vjetë, thoja që shpresoj shumë që të bëhem kampion në Europë dhe arrita. Atëherë në kampionatin botëror e fitova vjetë në Shkurt. Dhe kjo është kupa që unë mora dhe ishte një kupë shumë e veçantë. Unë gjithmonë do të gajoj në flamurin e Shqipërisë dhe kjo është një dëshirë ime, pasi unë shahën fillova të luaj në Shqipëri, kështu që dua të vazhdoj ta përfaqësoj me rezultate të tjera shumë të mira. Gjithmonë me Shqipërinë. Është një psikologji, sepse kur e shef shumë kundërshtarin në sy, ose që e shef si temun me inat, i jep një presion psikologjik dhe mendon sigurie shumë superior ndaj kundërshtarit. Atëherë çdo hobi ka të bukurat e veta, por për të bërë i mirë në një fushë duhet shumë punë, duhen sakrifica, duhet vullnet. Prandaj ky është mesazhi që duhet të jap, që nëse kanë një ëndër, duhet punojnë sa më fort për ta arritur, se çdo gjë është e mundur. Shamat.